Ne vazhdojmë tani me një bisedë, sikur sa anoncova pak më herët pas nisjes së kësaj hapësire publicitare, ne do të mbetemi tek samiti, do të kemi në fokus mesazhe, deklarata që janë përcjellë gjatë samitit të sotëm për planin e rritjes të Ballkanit, të vendeve të Ballkanit Perëndimor, por sigurisht do të prekim edhe produktin, ajo se çfarë u arrit një ditë më parë në samitin Ukrainë-Europa Juglindore të dyja të zhvilluara në kryeqytetin shqiptar në Tiranë. Me mua në studio është ish ambasadori Gëzim Podgorica. Mirëserë në studio zoti Podgorica, kënaqësi. Për të diskutuar së bashku për këto dy ngjarje të rëndësishme, të cilat kanë ndodhur pikërisht në Tiranë në ditën e sot, do doja ta nisim nga kjo e sotme, nga zhvillimi i ditës së sotme, gjithçka ka ndodhur sot në këtë samit ku është folur, është në interes të vendit ton, pasi flitet për planin e rritjes ekonomike, por jo vetëm. Në këndvështrimin tuaj, çfarë prodhoi, cila ishte risia, cila ishte rëndësia e këtij samiti, pasi jo janë të shumta, le të themi, samitet për Ballkanin Perëndimor, ka ndodhur pothuajse në çdo vend të Ballkanit, dhe në secilën prej tyre arrihet diçka, po këy i Tiranës. Jo, ato kanë bërë edhe në vende të tjera, sigurisht, por Tirana po tërheq vëmendjen në mënyrë të përsëritur dhe tërheqja e vëmendjes dhe fokusimi i vëmendjes në mënyrë të përsëritur sigurisht është një sinjal pozitiv për trendin e zhvillimeve në Shqipëri. Kjo duhet parë me optimizëm në këtë plan, por pasaj duhet të dalim nga ky optimizëm edhe nga këto duartrohitje që ju morën edhe sot, për të kaluar pasaj tek detyrat konkrete dhe tek mundësitë që ne kemi për të thithur këto fonde. Për t'ju përgjigjur kësaj oferte të re, do më thanë, kësaj oferte të BE-s, e cila, si që u theksua dhe këtu, kërkon në mënyrë urgjente që brenda muajit prill gjërat jenë të mbyllura. Pra, jemi në limitet e një kohe që duhet një përshpejtim për të përcaktuar drejt shinat, ku ne do ecim me atë shpejtësi që kërkon nga BE-ja. Vendet e Ballkanit Perëndimor, për hir të vërtetës, u cilësua dhe sot që janë në prapambetjet në planin ekonomik, ato me prodhimin e përgjithshëm bruto rreth 100 miliard euro në vit, janë sa 0.6% e prodhimit të përgjithshëm prej 15 trilionësh që ka BE-ja, pra nuk janë akoma të përgatitura në nivelin e ekonomisë për të integruar, sepse nëse flasim për vendet e Ballkanit Perëndimor dhe në mënyrë specifike për Shqipërinë që këta të integrohen në Bashkimin Evropian, Bashkimi Evropian nuk mund të fusë vendet që kanë një prapambetje të tillë ekonomike dhe pasaj edhe të gjitha derivatet që vijnë pas kësaj. Po, Shqipërisë dhe vendeve të Ballkanit Perëndimor është dashur vite për të përmbushur këto reforma dhe këto detyra të kërkuara. Si mund t'i plotësojnë brenda një muaji? Jo, nuk flitet thjesht për të plotësuar reformat brenda një muaji, sepse ato nuk sigurisht që është e pamundur që të bëhet një ditë. Por ato kushtet, kërkohen që domethënë të plotë të jenë të shkruara, të jenë dokumentuara, të jenë të saktësuara, në cilat rrugë do ecet me shpejtësi, cilat do të jetë shpejtësia legjislative dhe shpejtësia tjetër infrastrukturë ligjore që do ndjeket. Dhe normalisht, pasaj, ato dërën të hapur. Fakti që Ballkanin Perëndimor, dërën në vitin 2007, i ofrohen 2 miliard investime falas dhe 4 miliard kredit buta me një fakt të gjatë shkyrje, sigurisht që është një bonus shumë mirë, është më shumë që shumë vende, është si Kosova, do marrë një sasi të konsiderueshme për 95 milionësh. Për një vend si Kosova është një mbështetje jo e vogël. Bile do thosha një mbështetje përcaktuese për të dalë nga ajo pikë kritike ku është ekonomia e Kosovës sot. Do t'i realizojnë mes tyre dhe Shqipëria, se ne kryesisht në intereson më shumë Shqipëria, Kosova, këto dy vende për përthithjen e këtyre fondeve. Ju e thatë, një pjesë falas, një pjesë tjetër me grave dhe kredi. Të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor të ecin me të njëjtin ritëm, sepse ne jemi si enë komunikuese brenda njëra tjetër, sa që më shumë që u theksua dhe nevoja një tregu rajonal. Nëse kemi një tregë rajonal të zhvilluar, do mos dëshmërisht që kemi edhe një ekonomi që e furnizon të tregë. Por kjo tregë rajonal kërkon që të gjitha vendet, të gjitha ekonomi të këtyre vendeve të kenë pothuajse të njëjtin hap zhvillimi.
dhe normalisht që ne jemi të interesuar për Shqipërinë dhe Kosovën në specifike, por e pozitivisht janë edhe ndikimet që vinë edhe nga vendet e tjera, Serbia, Malizi, Bosnia, Maqedonia e Veriut. Duke patur parasysh mënyrën se si funksionojnë qeveritë e 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor, ekziston ky mirëkuptim, ky vullnet për këtë treg të përbashkët, sepse vendet e Ballkanit duhen parë edhe në marrëdhënien edhe me njëra tjetrën. Marrëdhënien edhe politika aty ndryhyn, kështu që nuk është ndoshta kaq ekonomikisht. Nuk keni shumë të drejtë, nuk është se kjo funksionon në mënyrë të tillë që ishte optimiste për të dhënë shlytjen e duhur. Sa është rrafshi politik ai i cili le të themi është i rëndësishëm për të shkuar më pas drejt shinave ekonomike. Prandaj e bëj pyetjen për sa i përket marrëdhënieve politike që kanë ka në vendet fqinje. Shqipëria ka marrëdhënie korrekte për qytetërs me të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor. Është larguar nga paragjykimet e veta. Në kuptimin paragjykime, ndoshta është jo shumë e gjetur term, por nga ata paragjykime që kanë shoqëruar më parë politikat, është një vend, Shqipëria është një vend i hapur, dhe kjo ndodh prej vitesh, prej dekadash, që kur kanë ndodhur ndryshime në Shqipëri, dhe kjo e ka emancipuar politikën shqiptare dhe për ta quar këtë indikacion edhe të vendet tjera. Por problemet tjera ekzistojnë, me drejtë ju thoni, që ekzistojnë midis shumë vendeve. Bosnia ka probleme të veta me shumë vende. Kosova, Serbia, Kosovën. Kryeministri i ka drejtuar dhe një mesazh indirekt ndoshta Kosovës dhe Serbisë, pra nuk ka konkretisht, Rama ka thënë, nuk ka rëndësi çfarë problemesh politike keni me njëri tjetrin, duhet ta bëjmë këtë dhe të 6 vendet e rajonit pra duhet të bashkëpunojmë me njëra tjetrën duke lënë më një anë ndasit. Ishte ky një mesazh. Ndoshta për po, sigurisht për vendet jo, të cilat nëse këta do futen në të gjithë në një tren të përbashkët, esja në Shina pastaj do të shpejtohet. E treni do të ketë një shpejtësi tjetër nga ajo që është ka ndodhur deri tani. Ne kemi parë shumë ngecje të marrëdhënieve midis vendeve të Ballkanit Perëndimor. Tani ndoshta nuk është shumë korrekte të hyjmë në analizën e asaj se kush është përgjegjësi për këtë, sepse kjo nuk ka ndodhur as të vit as një vit më parë, por ka ndodhur në një gjatësi kohore shumë më të vjetër, më të thellë. Dhe nëse kjo të i kalohet dhe me të drejtë kryeministri e ka thënë dhe ka potencuar atë që është si thua plaga e kësaj e këtyre komunikimeve dhe këtyre marrëveshjeve. Mungesa e Albin Kurtit, kishte një mesazh në vetvete mungesa e tij, mos prezenca e tij në këtë summit. Jo, ka disa veprime të përsëritura. Ka disa veprime të përsëritura të kryeministrit Kurti në drejtim të pjesëmarrjes në këto samite dhe në mënyrë specifike në Shqipëri nuk është e lezueshme pozitivisht, por urojmë që këto inatet e vogla ballkanike të i kalohen, sepse nuk është se i bën keq vetëm Kosovës. Ne flasim këtu për një rajon të unifikuar në shumë probleme dhe pikërisht po nënvizojmë dhe unifikimi i shumë problemeve dhe krijon hapësirë më të madhe pasaj dhe lirshmëri për zgjidhjen e projekteve. Ato projekte pavarësisht se paratë do jepen në mënyrë specifike për njërin apo tjetrin vend. Por ato projekte do të jenë të integruara për në vendet të Ballkanit Perëndimor. Dhe ky integrim kërkon si thuk është bashkëpunim, dhe i kërkon një bashkëpunim të hapur, nuk kërkon vendosjen e barierave të vogla, sepse këto barierat të vogla rrjedhimisht bëhen barierat të mëdha, dhe pasaj pengohet i gjithë rajoni. Ne e tham pak më përpara që rajoni ka prapambetje të madhe ekonomike, krahasuar me vendet e Bashkimit Evropian, ka sasi të vogla të investimeve dhe një inkasimi tillë i paras në ekonomi, sigurisht që është një mundësi që të kemi një frymarrje, sepse nuk ke se gjithë një me një serum ekonomik. Ai është për të mbajtur një periudhë ose për të kaluar një periudhë të rotapike të shkë. Duhet të kalojnë këto inate, tha zoti Podgorica. Në fakt nuk po kalojnë, është ju e përmendët dhe është fakt që
edhe në samitet e tjera, në aktivitetet e tjera të zhvilluara në Tiranë, Albin Kurti ka munguar. Përse nuk po te kalohen këto dhe çfarë pasojë tani unë nuk mund të shikoj, nuk është kjo që ne të mbajmë qëndrim kritik ndaj zotit Kurti, sepse në fund fundit ai është kryer ministër legjitim në vendin e tij. Po pyetja është çfarë pasojë, çfarë mund të sjellë kjo? Është një kryer ministër i zgjedhur nga qytetarët e Kosovës, ka investimet e veta dhe ka inkasuar jo pak në politik, por e parë në planin se sa kjo është funksionale dhe i ruan ekuilibrat që janë aq të brishtura këtu pasaj që është angecët. Dhe mënoj që duhet për shtek saj, duhet një vullnet pozitiv për t'i tejkaluar këto probleme. Da si dhe të gjitha diskutohen, nuk mundet që ne në distancë një dhe një rajon ka shtë vogër, si që është, si që është Balkani Perëndimor, të zgjidhen problemet në përmjet mesajëve dhe tjera. Këto diskutohen trujeza dhe jo rasisht organizohen trujeza të kësaj natyre. Për të qenë të hapur, për të qenë drejt për drejt dhe për të bërë pasaj dhe lëshimet për kace. Lëshimet nuk bëhen në distancë, lëshimet bëhen në tavolin, në trujezën ku diskutohen dhe ku se cili dëgjon argumentat për katës. Lëshimet në distancë gjithnjë kanë qenë kjo problematike. Do doja të fokusoheshim pak edhe tek te samiti zhvilluar një ditë më parë. Ajo se çfarë në sy do doja opinionin tuaj, zoti Podgorica, është dominimin në farë mënyre të paktën kështu edhe u interpretua në aspektin gazetaresk, le themi, dominimi aty Aleksandr Vučić, deklarata e përbashkët, fakti që u tolerua Aleksandr Vučić, fakti që u hoqën nga deklarata e përbashkët disa fraza të cilat ishin pjesë e saj, dhe kjo ishte me kërkesë Aleksandr Vučić. Tani, ne du të shohim në një aspekt tjetër. Gjërat u diskutuan edhe në praninë e atij që ka refuzuar dhe vazhdon të refuzoj sankcionet në Rusisë. Pra, në praninë e Aleksandr Vučić, është i vetmi president që në gjithë tërë, që ka refuzuar dhe vazhdon pot një jetën li. Gjithë një në të tila samite, për të arritur aty ku duhet, ka dhe lëshimet diplomatike. Unë mendoj që këta ishin lëshimet diplomatike për të atërhequr edhe presidentin Vučić në valën e një mbështetjes të së drejtës. Mos po ndodhe kundërta? Mos po i tërheqë Aleksandr Vučić, për deri sa ishte i vetëm? Nuk ka fuqi Aleksandr Vučić në kuptimin jo thjesht politik, por në kuptimin e asaj që gjithë të vende janë trashtuara hapur dhe pro aleancës perëndimore për mbështetjen e luftës në Ukrajinë. Fakti që organizohet në Shqipëri, fakti që Rama dhe Zelenski ishin mikprisit e këtij samiti, ishin dakordsuar më parë dhe unë besoj shumë që nuk është se ishte papritur sjellja e Vučićit. Vučić e kishte paralajmëruar këtë gjë. Po. Edhe kishte paralajmëruar me kohë. Tani ne nuk duhet që të presim që të bëhen kthesa radikale në qëndrime, sepse në fund fundit ai zbaton politikën e vendit të tij, ka lidhje. Dakor, ai zbaton politikën e vendit të tij, por samiti ndodhte në Tiranë. Zoti Podgorica, një vend i cili është rreshtuar në mbështetje të Ukrainës, ashtu si kurse vendet e tjera. Çështja është dhe pyetja që unë insistoj është pse duhet të toleroj, pse vendet e tjera duhet të toleronin Aleksandr Vučić, dakor, nuk pritet bënte kthesën e madhe në Tiranë Vučić. Përderisa nuk i ka vendosur këto sanksione, nuk po priste njëri të kundërtën, por përse u duk si kur Europa Juglindore u rreshtua në linjën e Vučićit? Ja, nuk u rreshtua as pak në linjën e Vučić, për mendimin në gjykimin tim. Nuk u rreshtua, sepse në fund fundit u morën vendime të rëndësishme që kanë të bëjnë me mbështetje jo thjesht morale për Ukrainën. Pra, për mbështetje si pas kapaciteteve, si pas mundësive, si pas gjitha gjëra, që janë mbështetje edhe planit ekonomik, planit strategjik, planit ushtarak. Dhe të gjitha këto nuk mundi t'i ndaloj Vučić. Së shpeti në Shqipëri do t'i inaugurohet edhe baza aerore e NATO, se cila është një bazë e fuqishme që
jep një adresë të re Ukrainës për mbështetje. Okay. Por bëhet në Shqipëri kjo gjë. Dhe kjo, domethënë, ky është një credo e lartë politike dhe shumë edhe diplomatike për Shqipërinë. Këtë nuk e rënë, nuk e diskutojmë, po ju po më thoni që janë bëhen lëshime diplomatike edhe në drejtim të Aleksandrë Vučić në mënyrë që në një farë mënyrë për ta tërhequr atë nga ndikimi rus, sepse ky është një argument i vazhdueshëm zoti Podgorica, por nuk po shohim ndonjë mënjanim të Aleksandrë Vučić nga ndikimi rus përderisa edhe në Tiranë kërkon diçka të tillë. Serbia vazhdon të mbetet një vend i rëndësishëm, pavarësisht se edhe me ndikim, e tregoj, edhe me ndikim, ka një diplomaci shumë aktive, ka një lidhje të fuqishme jo vetëm në Rusi, por edhe në Kinë, edhe në por ka të hapur edhe korridoret e Brukselit. Dhe ajo troket shumë kollaj në korridoret e Brukselit dhe se Kosova ose vëndet tjera. Kështu që në mes të këtij ekuilibri të brisht dhe kësaj loje që bën diplomacia serbe, duhet edhe një kujdes në marrëdhëniet me këtë vend, sepse është shumë thjeshtë të vendosësh një barrierë në marrëdhëniet me Serbinë, gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor, por kjo nuk na çon pastaj në atë që ne duam që të bashkëpunojmë dhe ta tërheqim gradualisht aq sa është e mundur për të tërhequr. Po, edhe një pyetje tek kjo lidhur me këtë, po mos është ky një tolerim i tepruar që i bëhet Serbisë? Kjo është një tolerim i tepruar më shumë nga për mua nga Bashkimi Evropian. Nga Bashkimi Evropian po flas. Po, mua është bërë një tolerim i tepruar nga Bashkimi Evropian dhe ky tolerim i tepruar tani nuk mund të kalojë në ekstremin tjetër, pra don një tërheqje graduale për shkuar, sepse po ta shohësh, bisedimet midis Serbisë dhe Kosovës e përkthelur është Serbia, nuk është Kosova. Bile Kosova ndëshkohet për ato gjëra të cilat është rënë dakord, për cilat Kosova kërkon të zbatojë sipas marrëveshje, por kur ti thot Bashkimi Evropian. Pra, gjithnjë kemi një nxënës të llastuar dhe një nxënës ndaj cilit kërkohet që të ishte Kosova, që të kërkohet. Pikërisht, prandaj dhe unë pyeta dhe po insistoja zoti Podgorica se ndërsa Serbia vazhdon të jetë fëmia i llastuar i Bashkimit Evropian. Pa diskutim që fëmia i llastuar i Perëndimit me dhe arsyetimi pretendimi është për ta tërhequr nga ndikimi rus. Aleksandr Vučić vazhdon me të njëjtën linjë të jetë vllai i vogël i Vladimir Putin dhe këtë ta demonstroi edhe nga Tirana. Duke hequr frazën ndikimi malinj i Rusisë, duke hequr sanksionet, pikërisht te këto, te kërkesat dhe te tolerimin që është bërë Aleksandr Vučić. Shiko, ne duhet të mendojmë diçka që arrihet në një deklaratë të përbashkët. A do ishte më mirë që në këtë deklaratë të mungonte Serbia? Apo të hiqeshin 2-3 frazat të cilat pavarësisht se kanë atë peshën e vetë specifike, nuk dëmtojnë esencën e asaj që u arrit në summit. Dhe normalisht që është një tërheqje, por tërheqje ndodhin kudo. Aq më shumë diplomaci është arti i tërheqjes. Është rëndësishëm thelbi e asaj. Po, mua është rëndësishëm thelbi. Ndërkaq, a do duhej kryeministri shqiptar Edi Rama ta shfrytëzonte këtë summit për t'i kërkuar diçka Volodymyr Zelenskit në emër ose si shkëmbim të kësaj mbështetje të pakushtëzuar, të pakursyer që Shqipëria i bën Ukrainës dhe që është pavarësia e Kosovës, kë kusht? Tani, këtë gjë saktësoi edhe presidenti i Kosovës, e cila tha nuk është momenti tani që ne t'i kërkojmë këtë gjë, sepse Ukraina është një vend në luftë, është një vend me shumë probleme të hapura dhe kjo do ta vinte në vështirësi edhe politikën aktuale. Pra, nëse e dha këtë gjë përpara, se këtë deklaratë zonja Osmani e dha përpara se të fillonte samiti. Pra, si thua, i shuajti dilemat e asaj që ne mund të themi që çfarë duhet bëjë Rama, kur vetë presidenti i Kosovës deklaroi që pyetja është nga që Edi Rama ishte pikërisht mikpritësi këtij samiti. Po, mikpritësi, por nëse vetë të zotët e shtëpisë nuk kërkojnë, nuk e kërkojnë, ata e kërkojnë, por jo për momentin, domethënë duke mos e vënë si kusht, por mos e vënë në një pozitë të vështirë edhe presidentin e ftuar. Isa ishte edhe organizatorit i samitit. Zoti Podgorica, unë ju falenderoj shumë për intervistën, për gjitha opinionet tuaja të cilat i ndatë me ne. Faleminderit. Faleminderit.